Fundi me spandë, se tani për një qka mirë. Jeshtë e Besar Ibrahimi. Nuesi kryesori kësaj skuadre. Fantastik, goli. Ndjekim kombinimin. Hasani ka fërë dhe një saktësi e jeshtë zakonçme. Shimi lartë. Kjo goditje, shkon në rjetë. Shkon në rjetë Koli Bali. Kapiteni Kums për para zonës, ku jo vitë shkoditja!